Fillim të pjesës së pesë, çështë do të ishte një, e ja këra, e ja në këngëtar të tjerë. Hajde Gena, hajde Irini Çeliako. Hajde në qendër. E di si ka sesi 4 musketierë ke sjell. Pati. Përmbyllin 12 artistët më të mirë shqiptar që ne kemi pasur sot në diell. Po unë do falenderoja shumë si Nan Rose dhe Arcela Thompson, të cilët për herë të parë vinë në diell. Faleminderit. Më shumë emocionuar jam unë që kam ditë rënë.
Gena o Korçar. E gjithë Shqipëria, gjithë Amerika, gjithë Australia të do, po dhe ty jini i çmendur të kedensi. Hajde nisim festën. Hajde të lëvojmë. Manush, e diti që Gena kishte ndërmend të futen Big Brother, po se ditë çapati? O, filloni Ervini me gazetë. Dëgjoj se historia Big Brother-it s'ka mbaruar. O, se këto bjarë nuk s'ka nanë me bëhajë. O, Gena, si është e vërtet e historisë Big Brother? Po, më duket se nuk rridot largrua s'gjatë. Televizion ti me vërtet nuk rri dot apo kishe hall se stlete dhe s'ka shat ta dha urdhër prer. Jo, ishte problemi edhe i punës. Kam thënë se ta jam. Jo, më jo, më jam marr dafë pastaj finalin me Artolën, ha? Jo, më jo. Gena mezi pret. Bravo. Gena mezi pret iki nga shtëpia 3 ditë pa veshë trat nga gruaja, po kjo për efekt televiziv. Po të zonë tani atje. Po edhe unë mezi pret. Di kur ta futem gjithë kur të futet Sinani. Kur të futet Sinani. Kur të Sinani do futem dhe unë. Do futet Sinani. Kartoni im me Big Brother nuk kanë lidhje fare. O Manu, do rri pak tek Sinani. Unë drejt më përpara e doja shumë Sinani sepse është detyra. Se tash se do më do më thon. Jo prit. Që ku kam një grua në Sinani, më thon drejtë do më shumë atë se Sinani. Por e ti. Ajo është e di vetë dijes yll. Për të ndaj shumë është aq e ëmbël. Tash i lumti për gruan apo lum gruaja për ty? Lum un për gruan. Ah! Bravo. Andra, të përshëndesim, ne kemi lënë një kërkim për gjithë mbas. Artela kur të shohin ty në ekran, aha. Përveç se ti e djeg ekranin dhe të gjithë do të donin të kishin në dasën, thotë, e vogël, e vogël, po nga e nxjerr që të zë. Po. Edhe Florini i vogël është po. Florini. Edhe Florini i vogël është po. A ka Flori që të blen ty me Artela Toshka? Nga Zoti. Nga se është diamant. Jo Flori, diamant. Akoma më frem. Leoni që shenë patirini që ka shkëllqyër në Dancing with the Stars, oh. Kemi ndjekur. Edhe, po duan të të pyesim pak me burri si regulove marrëdhënie, të mbanë ende i natë që u futet e Dancing, apo i keni zgjidhur këto konflikte? E di pse? Fajtori është ai atje. Ai është gjithmonë, atë e di. Ai, jo, sepse edhe burrin e mposhtë, edhe burrin tim. E manipuloj kërë. Jo, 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 e në poshti me tre fjalli, tha. Se a erdi me Demek, se unë dhe Ervin ishë në kafe, dhe erdi a i me Demek për ta prishur të punë. Tre fjalli, tha Ervini, raport nuk në qashtë. Nga fili, është nga hitet e tua që fokor miliona klikime. Ta të gjendën e këtu në studio? Hajde. Hajde, Gena! Shur me gjithë zemë dhe sa të dua ti e di. Një trëndafil ka për çdo femër, trëndafili im je ti. Në trup ti ke aromën time, kudo, kudo dhe nëse hund do të gjej si mbyllur zemra ime. Kudo, kudo jeti jam unë. Se të kam dashur me gjithë zemra dhe sa të dua ti e di. Një trëndafil ka për çdo femër, trëndafili im je ti. Se do të dua sot e nesër, mja dashuri. Një trëndafil ka për çdo femër, trëndafili im je ti. Shdo nat që djeli bje, i cmëdë,
me gjizema dhe sa të dua ti e di. Një trëndafil ka për shdo fema, trëndafil i mjeti. Se të kam dashur me gjizema dhe sa të dua ti e di. Një trëndafil ka për shdo fema, trëndafil i mjeti. Se të të dua sot e nesër, ti e vetëmja dashuri. Një trëndafil ka për shdo fema, trëndafil i mjeti. Gjeda është i madhë. Falemderit. Ka invazion fushë, ka ardhë pa, do dhe grupi rezikatoror ka ardhë më përpara, po qa do të bëjtë? Do punojnë të katër banakjerë. Për moment, pasaj në bëjtë ka të kritike festa. Ajde, kena zëmë bëmë. Shpetë zëmë bëmë. Pa tjetër. Eja, o, sa gjëja të bukët të bëmë sa. Për gatis t'i kërë mikrofon dhe pini knaqën. Eja, eja, eja. Erjela, do rinë pak në Sarante Kirini? Pa tjetër që po, më lejo të të themë mirë se erdhe, sa herë vjen unë i kam shërbyer kafe me duart e mia, në një nga puntata tua, dhe duhet të të ngacmoj pak për vajzën. Tani unë kam një shok shumë të mirë, që i përshtatet vajzës tënde, po a i ka një kusht, që do të jetoj, të fleqëroj me ty dhe bashkëshortin tënë. Po a i dashka Irinin. Kuj bje? Komendër që kalu dhe gota të kap Irinin. A do ishe dakord... Jo, do me shkupullovar, po do. A i largo, zot. A do ishe dakord që ta mbaje dhëndri në shtëpi, në qofë se do ishte zgjedhja e saj? Jo, jo, a këtë nuk e... Ose mi vini ku ka si dhëndri shpi? Deri këtu jo, Ervin, deri këtu jo, Lera. Deri këtu jo! Dua pavarësin ti me lirin ti me nuk ka. Edhe që jepi me bore. Pa tjetër. Pra, kjo është. Jemi të Artiola. Me dorën zemër të them që vdes për ty. Sa herë që të ligjojëm, apo mishin kokët, që e mpesh, që se jam i mërzitur... Vëtëm dasëm, dhe mash dasëme? A, te e kam darë, që ku kam lindon. A, te e kam darë për para. A, është e vërtet që deri në 2024 në ti ke data të rezervume? Jo, falë pak Artiola, mos u përgjigjë. A i kërkon këngëtar gratis për dasëme? Jo. Po shi Artiola, unë jam të ronë si vetë, normal që do të pale. Mos bjerë në kur. A, jo, asë diskotohet. A, është e vërtet, të dhejmë 2024 në ti ke data të full të gjithat zëna? Po kam përshtypjen që janë disa këngëtar me emër, si që jemi këtu. Edhe si nani me genu, me të 24-ës të 2024-ës zëna. Oke, më të rejtë. Të më të njotë gjitha, po që katë? Për te modestis, më të rego dasmën më të sikleqme që të kanë atë në jërë. Oh, ishin dy prinder që këshin ardhur për të mbyllur dasmën e gocës. Po? Edhe unë i thashtë që nuk i kam edhe me vërtet, s'kisha datat lira. Edhe vetëm kur e shofë në derë, bizilja, vetëm thotë, lutëm zonjë, ma jeb dit datë, kur ta martoj gocën. Që po të dame ti, se vetëm tjeshti. Kështu do martohem edhe unë që pëse ti këtë zonë në atë gjithë. Artiola, ti e gosë tjerone, po ti ke bërdi një këngë shumë bukur. Publiku si qëtë këngë Artiolas, gosë tjerone jam! Hajde Artiola! Hajde Artiola! Oriste! Artiola, mikrofonin! Oh, you mean no to.
Tim duke se ke një histori shumë të bukur me Irini Qyriako. Hajdi Irini, hajdi Sinan, në shesh burave gjitha. Në më thonë, unë kam një super histori me Irini Qyriako. Kanë do të parë një 20 vitesh. 25 vitesh në fillimet e demokracis. Në vini telefonat nga Indiri Medbega, aktori madhë i humorit shqiptar. Edhe më thotë, në ato më bëja një turne, recital timin, turne në gjithë Shqipërinë, edhe e merja Metin dhe shumë këngëtar tjerë në koncertin tim, edhe më thotë, bolë në more, ti tani kam unë një super koncert, thotë, nomi lek, thotë, sa duqë, që thë mërë jau. Më thretë, Meti urgent, thotë, të pjaca, thotë, atë të akoshim ne këngëtar të artisët, dhe thotë, do shkëm të një turne, thotë, ka ardhë një Thanasi, një milioner, thotë. Ka tre, thot, jo një, premte që tu në djelë. Tha lek, tha sa dush greko, tha do knaqemi. Kushe kush është? Irini Qyriako, Eli Fara, Don Makashi, 30 artista. Thash, këto gjithë të egzaltuar që do merënin para, edhe unë si më i vogli aty, them, më falni, po kjo nuk më... Ka të shkaj që shkon. Ka të shkaj që nuk shkon, sepse sot është e martë, a e mërkur. Më duket pak, thash, si tip mashtrimi kjo punë. Ua, gravuan këta, ti, po, ti, mu, i zjuti, ti, në të shmene. Si vëllonim, thash, ok, do ikim, s'pe zjasim, edhe me thëmë vitestime, mërë tha lek me vete, se do ngellin një pa buka tje. E i zotëria tha, jo, tha, ju një artitat të më dhejmë, tha, të ludem shumë, tha, nuk mund vini me autobus, tha, po jemi shumë, i tha, në 30 veta, biletat të kushtojnë, s'ka problem, tha, vetëm në gjeni një agjensi ku është. I bashkëshorti i Marina Kondit kishtë agjensi fliturime shtë atëko, edhe i thotë, i bëja gjitha, dhe thotë se unë i paguit gjitha. I bënë i biri botës gjithë biletat, me avion, i zbesim Athin. Kur zbesim Athin, këtu fillon ajo e bukra perla e zonjës madhe Irini Qyriako. Mirë po, e gjithë ekipi e dinte që Irini fletë greqisht, nësa e gjithë ekipi nuk e dinte që unë flisja greqisht. Gregon Sipër në përpara, kjo në mbrapa, fillon loja, Irini. E la Thanasi tha, e misi ima se tha Patridas, tha, ne jemi grek në të dy, tha, sa janë në të bërës, tha. Do të me hangër zemrë!
Ta tjetë e në Albanos, ta në imi të unë jam minoritare. Jo, jo, ta shë Albanos, i zbukuron të agjera të një. Më lërë të i në fund. Varoj, të varoj, të varoj, të varoj. Edhe thot, një thot, nemi grek, thot, imi të njëjë tjetit, thot, lëri këta thot Albanoset, ti thot, po, okej. Nisim i shkojmë, ashtonë në hoteli Biri Botus, vëmën e në për dhoma. Shkojmë ma ditë që të këpim shfaqe. Tha, shpejta, bojnë e gajtha, do i këpim në koncert. Shkojmë atje, porim mrapa kuintave, dhe unë, më i vogli isha i grupit, dhe unë shkoja, e kam pas zvezë, zdo koncert hapja perden. Shkoja, ka publika, s'ka publika. Shifë, unë hapë perden, shifën aty, ambasadori shqiptar, bashkëshortja, konsulli me bashkëshorten, sala bashkë komplet. Asë njeri. E dhe vjetë më të aftonë dhe shfaqë. Këthe mrapa në garderobë, më pysin këta, ha, ka njës, full thash. Në reshti parë thashun, full. Aty më mrapa thashun, nuk i merë mos, di që përë. Si për unë dirë, dirë këtë elbi? Këtë elbi, tani të fëllën më shfaqen. Vjen një që kështë dërguar Fanasi, dilë një të më shfaqen. Jo, famë në, këta, më të rritërit, jo, nuk dalim e duhem leket, duhem parat, në jepin pagesin, pasaj dalim. Si për unë dirë, oke, të trasim Fanasin, shko për pa për Fanasin, Fanasin, kështë Fanasin, kështë i Fanasin, kështë ratis Fanasin. Qa të të kështë një shofer fogoni aty që në kështë e marë nga pra në shëqëronte, edhe i themi të pak të në këtë në hotel. Jo, vaj greku, se lo ta lefta, mu tha, do aprate i mjetë në tesa. I gjithë ekipi i shpremtuar para e madhe, i gjithë ekipi nuk ishte asë njeri para me vete. Si për mëndim, me zia mbushëm më njën greku dhe shkuam në hotel. Si për mëndim, në një mojnë caktuar hymë gjithë në përdhoma. Gjithë artistët të kemë në përdhoma, ngellim poshtë, unë e Don Makashi, ndjeri me të biga, edhe dikush tjetër. Edhe i them unë, e dishë më ka ndodhur me Irinin, hë? Jo nuk e din që unë digje qishtash, po Irini kështu, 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 po i spionoj Irinin të ata. Irini kështu, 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 i tha Fanasit, gjithë kështu që në mojnë aeroport. Tani majnë i menë që atë dojë bëjë një Shiriakus. Shkoj të recepcioni dhe i them, recepcionistit, mund të më telefonosh pak dhomën 405, është zonja Shiriako? Po, thaj, i bjetë në të, kap telefonin kjo dhe kap telefonin unë. Ela Irini pujse. I them unë, ku je Irini? Tha, kush jeti? Tha, shë egoime o Fanasi. Unë jam Fanasi. Qa tha kjo? Organizatori. Ela re Fanasi, ku e thë Fanasi? Desu i pa o ti ima se nuk të thashta që ne imi grek, bashta, lija të albanosu ta. Pikërishta, pikërishta, prate mija, pikërishta e shumë, në greqisht, i them greqisht, pikërisht i rini, sepse jemi grek tash edhe nuk duat që të lëti mes rrugës, kam ardhur, jam posht, zbrit posht marrë shlekër. Erko me tha, erko me. Shkoj me vra, pun, punem aty me quna, vetëm kur vjen i rini. Kur zbet posht i një shef? Na pa ne vop, njeli. Kërko të Fanasin e? Kërko të Fanasin. Ko i rini, ha? Jo, fa dola kot, fa po. Tha i një farë, fa e pa, tha i një farën? Jo, jo, tha shumë i një farë, s'ka zbit farë, tha shumë ti, gjitha kërkon, po, e i nuk ka zbit. Tha, okej, okej, tha po iki, shkon dhomë. Kjo shkon dhomë, kërkoj telefoni prapë. Fanasi ti. Telefoni kjo, ela. Ela, i një, tha Fanasi. Kjo, po isa dhe Fanasi, ta po isa. I rini tani, i themu, ta unë erë dhe poshtu këtë pashta i një, ta aty shënë thatë albanosët, ta këntar të tjë. Ose e qakërosi, ose shqetësë këtë tjë. A misë e kësot në gjithësë. I ta shunë pikërisht e ishën ata këntarë në shqiptarë, ta shunë dola jam ke periptero, atje ta shunë, hajde atje. Erë ko me ta kjo. Zbeti i rini, deni i në shef me poshtë prapë, hëmë i rini, ta shunë, qa, ku pëshkon? Jo, tha më pjetë paku, i tha dhe kja peritërë, kjo se të ka unë, të diju. Shkon i rini, betëm kur qipë që i rini të kjo s'ka atje, që i qepë. Kërko të Fanasin. O, ne vdikim duke qepë, dalë të dera, o, i rini. Kjo është super story. Ha, ta qa tha? Kjo është super story. Fanasin, thash, jam unë po hajtë. O, të nga nga i rani, i rini. Tani, e gjithë historia ishte e vërtet, por e vetë me gjithë ishte e vërtet, nuk thoshtë i rini që unë e egzagjoj pak kur them që ato albanosët, vetë mi tha që ne jemi patriotë, e unë jemi mërgjin greke, po këte eshtoj pak unë. Por gjithë ishte e vërtet. Tani, dhe i sotë të nga. I rini, tani, do të abdullës ti pjesën e fejtë me këtë, tonë, i se këtë. Hola, një lullet
Faleminderit shumë Irini Gjergo.